Virusi është gjithmonë një hap përpara. Kjo s'ka asnjë diskutim. Fillimisht ndodh ai dhe në shkenca fillon mundohet të zbuloj gjëra apo mbi vaksinë mundohet të zbuloj, po kalojnë java apo muaj. Mbasi zbulohen disa gjëra, këta shkencëtar që kanë këtë informacion në dorë të parë mundohen t'i japin vendimarrësve, politikanëbërësve. E me radhë mundohen t'i fusin në agjencë, shifni kemi këtë informacion dhe kjo ndodh kjo. Dhe për këtë duhet një kohë. Dhe ndërkohë që lëviz kjo kohë, virusi vazhdon dhe bën punën e vetë dinamike. Dhe kjo është fatkeqësia. Zakonisht duhen afro 6 muaj që mesatarisht shkencëtar të arrin të hynë në kohën e politikanëbërësve dhe ta vënë në letër atë gjën. Dhe në ndërkohë elementet lëvizin. Neve kemi qenë Shqipëri, ju e mbani mend mbrapa me këtë diskutim dhe neve në këtë kaos kishim oportunitetin që të merrshim shkencën e fundit, jo shkencën e para 6 muajve. Mund të merrshim ato të fundit, vendimin e fundit. Ndërkohë që vendimet tona po ti mbani mend ju, ndërkohë që humbjet e jetës kryesisht këtë vjetrit, ne detyronim studentët e universiteteve, punëtorët e supermarketeve, e me radhë. Se ndoshta ata ishin kontakt me njerëz. Dhe problemi i madh ishte detyrim. Problemi i madh ishte detyrimi dhe kjo solli një problem shumë të madh në mospranim se atëherë fillon dyshimi, pse më detyron, me çfarë arsye timi. Plus kishim elemente shumë të rëndësishëm që shumë shqiptar ishin infektuar tashmë për fshirun vet. Dhe ne dimë që kur një person është infektuar, nevoja për të vaksinuar një person që tashmë ka kaluar smundjen në mënyrë natyrale, nuk është më. Dhe dhëna dolën mbrapa nga CDC-ja që e konfirmonin këtë fakt.